أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. ديكور ishte qendra më e madhe e zejtarisë në Ballkan. Sot simbol identifikues i qytetit të Shkupit. Qarshia vjetër pavarësisht rikonstruksionit, ende jeton në frymën e traditës, duke fshehur historitë e një të kaluare e cila edhe sot ka shenjë pothuajse në çdo cep të saj. Dyqane të vogla, objekte artizanale, çajtore, muze e xhami mbeten dëshmitar të historisë. Qarshia vjetër mbetet adresa më e vizituar qoftë e qytetarëve apo turistëve. Kur gjendesh në këtë pjesë, sheh se çdo cep i saj mban një histori të fshehtë, ndërsa një krenari për shqiptarët e Maqedonisë së Veriut. Qarshia e Shkupit është një ndër vendet më të dalluara që ka jo vetëm Shkupi, por e tërë Maqedonia e Veriut. Ky vend reflekton një shoqëri multikulturore dhe ka një histori të lashtë dhe vazhdon të ekzistoj dekada me radhë. Burimet e hershme dëshmojnë ekzistimin e një lagje tregtare me mbi 2150 dyqane. Në qarshinë e vjetër të Shkupit, përkundër kohës, ende mund të gjej zanatli të cilët tashmë zotrojnë dyqanet e tyre që gjenden në rrugët e ndryshme të qarshisë. Të kesh pronë një dyqan në qarshi ka qenë mirënjohje për status më të dalluar në shoqërinë qytetare. Sot ende vazhdojnë të njihen si esnafët e qarshisë së Shkupit, të cilët tash e sa vjet kanë shoqatën e tyre. Do me thënë, ka pas rrugë e farkatarve. Rrugë e dyqaneve që bëjshin gjyros, që do me thënë në të robave gjanë. Ka pas rrugë e argentarve, rrugë e kazanxive, rrugë e jërganxive. Do me thënë, gjdo rrugë ka pas emrimin e vetë, edhe kanë qenë të koncentrum dyqane, do me thënë, thujet njëjtës njëtit zanata, po këpëtën, për atë edhe i kanë caktu ato rrugë në atë mënyrë. Edhe blerësi do me thonë me pas me dije se ku dhët drejtarë. Një ndër rrugët më të njohura është ajo e artarëve, një zanati cili mbetet më i zhvilluari nga shqiptarët në qarshinë e vjetër të Shkupit. Janë më shumë ti artari dhe argentari. Tu ka zejtarë, zanatli, qarshinë është mjaft e begatshme, e pasur, me edhe ka qenë loj-loj me loj-loj zëj zanate, po edhe me tregtar. Një nga rrugët e cila dikur njihej si ajo e jorganxhinjeve, sot ka një emërtim krejt tjetër, është rruga Europiane. Ka qenë Federica Mogherini në vizitë këtu në qarshinë e vjetër, me gjithë delegacionin e vetë, edhe kaloi këtë rrugë. Kjo apo në dole me një flutër jashtë. E mura një flutër shkja bëjnë ana pëndore që janë të agentit, edhe i adhërova Federica Mogherini. Edhe ajo shumë e murë për smiri. Një dy jave vjen ambasadori i Zhbogaris. Edhe tha e kena një paket për ti. Ajo paket aty që na i ke kështu. Ma ka pru një falimderim, ma ka pru një fotot ma dhe një album që kemi me fotos si akum në flutrën. Edhe mi qonë ka 400 qadra në vjetë për dekoru rrugën evropiane. Qarshia vjetër paraqet monumentin e vetëm kulturor në Republikën e Maqedonisë së Veriut, e cila ka ruajtur trashëgimin multikulturore të qytetërimeve të ndryshme. Është njëfe qarshia si vend multikulturor. Qarshia këtu do me thënë të shi kemi për momentin ka përgjësi shqiptar janë ma të epër që gravitojnë në shtenë 1.80%, tjerë pjesë do me thënë janë Maqedane, janë do me thënë komësi tjera. Po me gjithat, qarshia ka frimu dhe friman, dhe me thënë, natë multietnicitetin, dhe me thënë, qarshi, dhe me thënë, gjithmon ka qenë mozaik, një mozaik i cili ka përfshi gjitha kombet e kompsit në mërëndi qarshis. Një nga artarët më të vjetër, Gjeladin Asani vazhdon ende të zhvilloj këtë zanat me shumë krenari. Në dyqanin e ti ofron të gjitha shërbimet e nevojshme, sa i përket artaris apo punimeve të filigranit. Me vërtet, zanat artistik, art, qka të vjen men e ban atë sen. Dëmtuar unë të kem loj artikl, të arit, të argentit, këngjëllokit, filigran. Neve, mushteri që ofrojmë të gjithat.
Me gjithë bukurinë që ka, qarshia vjetër e Shkupit mbetet një nga destinacionet e para për zhvillimin e turizmit në Maqedoninë e Veriut. Vend turistik edhe vend ku asnjë turist nuk kalon pa e pa është qarshia, domethënë. Qarshia është e vetmja qendër që në një hapësirë shumë të ngushtë në vetë ngërthen shumë monumente historike, qoftë xhamia, qoftë domethënë kisha, qoftë domethënë hamame, gjana tjera historike, domethënë një hapësirë kaq të ngushtë në Ballkan nuk ekziston një qarshi e tillë. Qarshia e Shkupit është shumë e mirë njohur në Ballkan edhe më gjerë. Për shka? Për bukurinë e saj, për arhitekturën e saj, për dukjen e saj. Pjesa tjetër e qytetit është rregulluar në mënyrë moderne, domethënë gjithë ajo, por megjithatë kur vin qarshi harrohen gjithë ato pjesë tjera, ne gjithmonë qarshinë flasim. Këto ishin vetëm disa nga rrugët e qarshisë, mirë po çdo objekt më i rëndësishëm i qarshisë sot është bërë galeri ose muzej.